Djezë Soreca ka qenë në zonat e prekura në Durrës kryesisht, në gjithë perimetrin. Në kopa që kemi raportuar që kemi pasur një tjetër pas lëkundje me magnitudën 4.2, mbi 1300 është numri pas lëkundjeve. Specialistët, sismologët thonë që janë deri diku normale, pra edhe pse ndoshta të gjithë mund të tremben, sepse thonë që ka kaluar gati një javë nga goditja me forte magnitudës 6.4, por deri diku është normale dhe për sismologët kjo situatë, por ajo është duhet tekstuar se numri pas goditjeve vijon. Kemi pasur mëngjesin e sotëm mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë, ku janë marrë disa vendime të rëndësishme, edhe sa i përket pra një pensioni special për gjithë jetën për familjarët e viktimave, ata që fatmirësisht mbjetuan kësaj tragjedie, këtij tërmeti shkatrimtar, hetimet që do të bëhen pra për nxjerrë përgjegjësi, ndryshimin në kodin penal, po ashtu kemi pasur edhe mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Do të kemi mundësinë që të dëgjojmë edhe pak sekonda më vonë ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreca në këtë komunikim me ministrin e mbrojtjes Olta Xhaçka, por e theksoj që kemi pasur edhe mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, thirrur nga presidenti Meta, që ka zgjatur rreth një orë dhe që ka përfunduar vetëm pak minuta më parë. Vetëm pak minuta më parë ka përfunduar mbledhja, ka qenë pranishëm kryeministri, kryetari i kuvendit zoti Ruçi dhe një pjesë e mirë e ministrave të kabinetit qeverisës, të cilët pra janë edhe me situatën në terren. Në këtë moment kemi konferencë përbashkët të ambasadorit të Bashkimit Evropian Luigi Soreca së bashku me ministren e mbrojtjes Olta Xhaçka. Do kemi mundësi që ta dëgjojmë ambasadorin Soreca shumë shpejt në lidhje pra me këtë deklaratë. E theksoj dje ai ka qenë pra në zonat e prekura kryesisht në qytetin e Durrësit. Do të presim pra për pak çaste ambasadorin e Bashkimit Evropian Luigi Soreca që edhe ta dëgjojmë në lidhje me gjithë diskutimin që po bën, theksoj edhe ato çfarë janë thënë në mbledhjen e qeverisë të premten po ashtu do të kemi një konferencë pra me ekspert për rastet konkrete, për treguar pra se çfarë ndodh me raste të ndryshme. Shqipëria nuk është afër vetëm nga anën apo në aspektin gjeografik, por është afër në zemrat tona, thotë ambasadori Soreca. Ne normalisht kemi zgjuar mekanizmin për të dërguar ekspert në Shqipëri. Dhe në Shqipëri pra kanë ardhur ekspert nga shumë vendet të Bashkimit Evropian, Austria, Franca, Zvicra, Italia, Britania e Madhe e të tjerë. Po ashtu pra duhet të falenderoj dhe disa shtete që kanë sjell pra specialistët e kërkim shpëtimit, pra edhe kjo është shumë e rëndësishme sepse ishte ndihma e parë që kishte nevojë Shqipëria më njëherë pas tërmetit. Kanë qenë me mira njerëz pra që kanë pasur një të kërkesë pra për të shpëtuar njerëzit e pafajshëm. Sleeping bags and other items. They are essential to the population living through very difficult situation without proper accommodation yet. In a third phase, we will look into how the European Kemi munduar që të menaxhojmë edhe infrastrukturën e përgjithshme në këtë situatë. With a mid to long term perspective. E cila pra gjithkes do të bëhet një ekspertizë ndërkombëtare.
Jemi mirënjohës për gjitha këto shtete që kanë ndihmuar, pra ka deklaruar ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca. Solidarity is at the heart of the European Union. It binds together our culture, ethnicities and languages. Të jemi të gjithë së bashku pra edhe në këtë situatë. We are as a continent, following centuries of war and conflict. We stand for one another, and today we stand for Albania. This week, we have all been witness to the deep bonds of friendship between the Albanian people and the rest of Europe. 30 years of Albanians studying or living abroad, EU citizens settling or visiting Albania, the mixed couple, the Erasmus experience. Vjen për ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca për të folur për këtë situatë. Clear by the spontaneous donation and expression of solidarity everywhere in Europe for Albania. In the midst of sorrow, solidariteti është shumë i rëndësishëm pra nga të gjithë edhe kudo që ndodhen. Between Albanians and their friends in the European Union. Pra solidariteti është shumë i madh midis Shqipërisë dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Tashmë e rëndësishme është për stabilizimin e kësaj situate. Kindness from Albanians to their fellow citizens. Few in Europe have endured what Albanians have been through in the past century. Even before this tragedy, daily life is often a struggle for many. But we know that Albania are strong and resilient people. Through hardship, your spirit has not been broken. As President von der Leyen stated, Presidentja po ashtu, presidentja e Komisionit Evropian dhe Ursula von der Leyen pra është solidarizuar me këtë situatë. Ne jemi ndjekur në fund edhe në Shqip. Shumë faleminderit nga ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca. Siç e thash në fillim, kemi pak minuta për të marrë pyetje. Sepse edhe ministri pra duhet të largohet, duhet të shkojë në teren, por unë do t'ju dëgjoj për pak minuta nëse keni një pyetje, thot ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreca. Nga Report Televizion, kam një pyetje për ambasadorin Soreca. Ju tha që do të ndihmoni në rindërtimin e Shqipërisë, por cila do të jenë ndihma specifike? Do të jenë në vlerë monetare apo duke sjell ekspert për mobilizimin e situatës dhe verifikimin e dëmeve? Faleminderit. As we have tried to explain, there are three phases after an earthquake. The first one is the search and rescue, and this is over. The second is ongoing, and it's the ndihma e parë unë besoj se është bërë, pra ndërsa tashmë kemi le të themi pjesën e dytë ndihmës të ambasadorit Soreca. Of EU member states engineers who are now, while we speak, and will continue to do on the ground in all areas. Ne do të bëjmë pamundër që ndihmojmë në çdo zonë pra me inxhinierët vendor të Bashkimit Evropian. Kjo është çfarë kemi bërë deri tani. Go for a few days. It's a very, very important phase because this will give the certainty to the Albanian people that their houses are safe. Dhe shumë e rëndësishme pra që ekspertët i thonë qytetarëve shqiptarë që shtëpitë e tyre pra në ato raste kur janë të sigurta janë të sigurta dhe kjo është e rëndësishme, është ndihmë shumë is what we call the post-disaster assessment. Më pas është pjesa tjetër pra pas tragjedisë. From the damage on the ground to the financial. Dhe do të shihen pra dëmet që janë bërë me financimet. This is something that is run internationally, and the European Union is ready to lead those institutions, including international financial institutions. Bashkimi Evropian është gati që të udhëheqë institucione apo shoqata edhe që do të ngrihen, pra që kanë të bëjnë edhe me dhurimin financiar mbi të gjitha për zonat që janë të prekura. Like UN or member states, including the EU. So we are now in the middle of the second phase. Tashmë jemi në mes të fazës së dytë apo të hapave
Të tjera? And the third phase will start. And as I said in my intervention, the presence of Commissioner Dhe pjesa tjetër, pra faza e tretë ende duhet nisë dhe unë theksoj që kam pasur kontakte me presidentin. The Commissioner will speak with the Prime Minister, with the Minister involved. Komisionit Europian, Komisioni Europian do të flasë pra me përfaqësues, me drejtuesit e shteteve përkatësura për të kërkuar edhe diçka të tillë. Pra le të themi që të ketë edhe fond përveç kësaj asistence që është bërë deri në këtë moment. Lazar Seminia, Society Press. Zoti ambasador, nëse mund kalojmë në një hapanash, ky tërmet a ka pasur pasoja për zyrat e ambasadave të vendeve anëtare, ose të paktën të vendeve anëtare, por nëse keni dieni dhe për ambasadat e tjera, apo edhe për banesat e stafit diplomatik? A ka pasur ndonjë të lënduar, qoftë edhe lehtë nga stafi diplomatik? Faleminderit. Kemi dëgjuar pyetjen? Well, when it comes to my own office, I can tell you that we have started the head count immediately a few minutes after the earthquake. And in a couple of hours, we knew that everybody was safe. Pra, pyetja ishte që a ka pasur probleme me stafin diplomatik në ambasadat. Në pak orë ne kemi mësuar pra çdo kush ishte shëndoshë mirë, deklaron ambasadori. The staff of the diplomatic corps was pra në pak orë mësuam që gjitha stafet e ambasadave, trupeve diplomatike kanë qenë shëndoshë mirë, pra nuk kam mësuar asgjë. Which was to deal with the Albanian people and with the Albanian needs on the ground. Dhe në tashmë pra popullin e kemi punuar për atë se çfarë ka nevojë shqiptarët. Tragically seen 51 outbreakings. Kemi parë në mënyrë tragjike 51 zemra pra që të pushonin në rënoja. Dhe i gjithë fokusi jonë do të jetë pra në këtë prioritet. Essential infrastructure. Tek infrastruktura. While other issues like the one you mentioned are being taken care by each embassy and by each international office. Por nuk ka pasur asnjë problem pra gjitha stafet diplomatike të ambasadave të vendeve. So, I thank you very much. I thank you the minister for her participation and falenderoj ministrën për good luck for your international commitment. Pjesëmarrjen Thank you very much Peter në këtë konferencë që erdhi më një herë pra le të themi edhe pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Falenderoj edhe zotin Peter Glerun pra që është drejtuesi i ekipit të mekanizmit të mbrojtjes civile.